Ashtu sikur se ndoqëm edhe nga kronika, nga dita e djeshme në të gjithë territorin e Shqipërisë, është hapur edhe fasha e dytë e bizneseve në të cilat kanë përfituar edhe shërbimet stomatologjike. Ne do të shkojmë tani në një lidhje me Skype me presidentin e urdhrit të stomatologu, zotin Nikol Deda, për të diskutuar edhe ndryshimeve që kanë ndodhur në këtë shërbim. Zoti Deda, përshëndetje dhe mirëmëngjes. Përshëndetje, përshëndetje. Shumë kënaqësi që jemi së bashku. Nga dita e djeshme kanë filluar rifunksionimin edhe shërbimet stomatologjike. Çfarë është ndryshe nga më parë? Shërbimi stomatologjik është një shërbim shumë i rëndësishëm i mjekësisë në tërësi. Shërbejnë profesionistë të vërtet që kanë të mirë shkolluar, të specializuar. Tani punojnë në kushtet një protokolli, në kushtet e pandemisë COVID-19. Shneti, Instituti i Shnetit Publik ka nxjerrë një protokoll tip për kushtet e pandemisë. Do respektohet mënyrë të përpik nga dentistria shqiptare, por ne si urdhëri stomatologut që me datën 15 prill kemi nxjerrë në faqet tona të urdhrit protokolle si protokollin e dentistrisë amerikane, dentistrisë italiane, dentistrisë zviceriane. Është i njëjti shqiptar me atë protokoll që kanë shërbime dentare dhe në SBA dhe në vende të tjera që ju përmendët pak më parë, pra në vende perëndimore? Protokolli, sepse vujten edhe këtu ambienti dentistrisë, protokolli e diçka që nxjerret nga institute të certifikuara nga OBSH, dhe janë material shumë shkencor, dhe janë voluminoz, janë me 30 e sa faqe. Dhe kultura e dentistit, e doktorit stomatolog, rritet shumë për të krijuar një mënyrë sillje strikte në kushtet e pandemisë, të virusit që është shumë i pabes, krejtësisht me sillje specifike të panjohura deri sot. Pra, dentistria duhet krijohet një koncept shkencor për mënyrën e sjelljes. Dhe është shumë më gjerë, kurse instituti nxjerr një rregullore tip, një protokoll shumë të thjeshtë, shumë të aplikueshëm dhe shumë strikt, që ka fuqinë detyruese. Doktor, zoti Deda, dhe më parë kur ne shkonim për të marrë shërbim pra një dentisti, ata kanë qenë të veshur me uniformën e tyre, kanë pasur mbanin dhe doreza, mbanin edhe maska. Tashmë me situatën e Covidit, ka elemente të tjera të cilët shtohen në veshjen e tyre apo këto ndrohen her pas here, pas çdo pacienti le të themi? Tashi dentisti është i rrezikuar vetë, ndryshon me viruse të tjera. Dentisti në kushtet e Covid është i rrezikuar vetë, shumë i rrezikuar, mbi 90% i rrezikuar në rastin e një pozitivi që vjen në klinikë. Prandaj është i detyruar të përdorin rroba të veshura totalisht, izolum gjithë trupin, maskimi i fytyrës edhe i kokës. Është komplet i maskuar. Komplet i maskuar. Dhe me gjithatë, institutet prestigjioze që ne jemi antar forumeve evropiane, mbi 90% dentisti është i rrezikuar sa do izolohet kur të vjen pozitivi në klinikë. Kurse pacienti, ta din qytetari shqiptar në përmes medias, ata të cilët kanë nevojë për këtë shërbim, është i garantuar 100% që nuk e merr në klinikë. Sepse pajisjet janë të sterilizuara nga një pacient tek tjetri, ndërkohë ato maskat që i shikojmë rëndom dhe që këshillohen kur ti shkon tek dentisti, s'ke se si të mbash, kështu që edhe dentistat në fillim krijuan një befleg, atë fjalë para një muaji, dy muaj. Por ky virus rrin rrugët e sipërme të frymëmarrjes. Edhe ne punojmë me ujë, me turbinë, me spergla, dhe mundësia e kontaminimit dentistit, ne kur punojmë, unë kam 40 vjet që punoj, ne në lagët fytyra çdo ditë nga sperklat. Pra, izolimi i fytyrës, përdorimi i syzeve, jo vetëm po mburoje krejt fytyrës si minator. Zoti Deda, ju jeni presidenti urdhrit të stomatologut. Në Shqipëri rasti i parë i testuar si pozitiv me Covid është në datën 8 mars. Pra, para kësaj date, pacienti zero ka lëvizur, ka qenë në qarkullim, pavarësisht se ka teori që mund të ketë qenë që në janar. Kemi pasur në një rast stomatologu të
infektuar me COVID-19 në djenin tuaj në Shqipëri? Nuk ka pas njëra stil, por unë si presidenti urdhit stomatologu që në fillim shkurtit, sa po fillon informacionet nga Kina, me anë të rjetëve sociale, kemi afishuar, janë afishet, që unë kam bërë thirje dentistris me të minimizojnë punën edhe të rrisin masat shtesë. E kuptoj. Mirë, pezullimi për 2 muaj i aktivitetit, se në fund të ditës janë edhe aktivitete private, janë biznese private. Mund ka rezikuar, ka vështirësuar situatën ekonomike të këti shërbimi? Pyetja është me vend, ne dentistrinë shqiptare punojnë në rreth 2800 stomatologë të licencuar. 60-70% janë moshë e re poshtë 40 vjetë. Sa po kanë hapë klinikat dentare, një pjesë e madhe, sa po kanë kriju familje me kredi financiare në banka, para veshtërësia ka qenë shumë e madhe për dentistrin, për 60% dentistris ka qenë veshtërësia edhe financiare. Ka pasur nga të biznesi që kanë rrezikuar falimentin? Dentisti është biznes i vogël. I vogli nuk falimenton kur. Sepse është veshuria, unë kam 30 vjetë në biznes vogël. Biznes i vogël ka fitimin e vogël, po ka rrezikun e vogël. E kuptojnë. Ju, jeni gocë e re, e kuptojnë e këto minë. E kuptoj, mirë. Se duken si paradoks. Mirë, për të gjitha ta të cilën në ndikin dhe për të pasur një informacion edhe më të qartë, gjatyre 2 muajve ku flite jetë për 2 paketa të cilat ishën në shërbim të individve të cilat ishën në nevoj për edhe të bizneseve. Qfar ka përfituar një shërbim, një mjek le të themi, një stomatolog, gjatë këture ditve që ka një klinikë në vetë? Ne urdhri stomatologut në indirekte, nikoj që të përfshihemi të paketa e kompensimit. Është një përfshirje, një kompensim minimal, por shumë i rëndësishëm për ata që janë nevojë. Për dentistin që ka të punësum 1, 2, 3 veta, ti pagunte, ne kishim vendosë që për 2 muaj ti paguim, mbi 2 muaj të paguim askush, por 2 muaj kishim vendosë si persona, fizik që jemi, t'i paguim punojësit tonë që ngelen pa punë. Dhe shi, shteti, i futin paket dhe na i hoshi nga logaria neve si punë të rëndë. E kuptoj. Edhe e dyta, sigurimet shoqërore, po, i paguim dentisti që është punë të rëndë. Sigurimet shoqërore të punojësve. Do me thonë, arandojnë gjepin e ati që ka punësu. U morën në konsideratë gjitha kërkesa tua e Zotit Deda, apo do donit që të kishte edhe regullimet të tjera të cilat mund të bëheshin gjatë kësaj kohë, gjatë fazës izolimit total, por dhe tani që është liruar dhe që ka gjithsesi një fashë orari, pra nuk mund të funksiononi gjatë gjithë ditës keni kërkesa të tjera. Ka pasur urdhri stomatologut disa kërkesa ndaj qeverisë në këtë situatë? Kërkesa jonë ishte që klinikat dentare të hapin me 4 maj. Një javë më parë. Dhe një javë më parë. Asë një kërkes tjetër. Këtu ne falënderojmë qeverinë që me një javë nërëshim, pranohet një nërëshim i tjetër. E kuptoj. Mirë, faleminderit, falenderoj shumë, Zoti Deda, për informacionet që ndatë me ne, ju uroj punë të mbarë dhe sa më shumë shëndet të keni. Edhe gjatë ushtrimit të detyrës tuaj, kemi qenë me Zoti Nikol Deda, presidentin urdhrit të stomatologut, për të folur për rifitimin e punës nga dita e djeshme në të gjitha klinikat dentare në teritorin e Shqipërisë.